Presidenti serb Aleksandar Vučić ka kontribuar më së shumti për t'i sjellë serbët në veri të Kosovës në një gjendje të dëshpëruar, edhe tani ai do të tregohet si shpëtimtar i tyre, që si një manipulues suprem kërkon që ata të kthehen në institucione dhe të organizojnë zgjedhjen veri. Sipas shumë analistëve politik, Vučić sillet sikur nuk ishte ai që i urdhëroi serbët që të largoheshin masivisht nga institucionet e Kosovës, edhe pastaj të bojkotonin zgjedhjet, të cilat do t'i kishin fituar bindshëm në çdo rast. Vučićit më shumë i leverdiste që të thellonte krizën me Kosovën dhe serbët të ishin plegrat e tij. Ka vlerësuar Shkëlzen Maliqi, filozof dhe shkrimtar nga Kosova, në një intervistë për median serbe Danas. Urdhri jo serioz, madje budallaj i Vučićit, që serbët të largoheshin nga të gjitha institucionet e Kosovës, domethënë nga policia, gjyqësori, autoritetet komunale dhe të tjera, dhe më pas urdhri për bojkotimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar komunash në katër komunat e veriut e vështirësoi shumë pozitën e serbëve atje. Tani besoj se shumë serb janë vërtet në një situatë dëshpëruar, veçanërisht të rinj që janë të detyruar të jetojnë në një gjendje shumë të gjatë pasigurie dhe tensioni, edhe me një perspektivë të paqartë se çfarë i pret në të ardhmen e afërt dhe të largët, ka deklaruar Maliqi. Teksa inkosisht me shpalljen e masave, Vučić ka vendosur edhe shërbimin e detyrueshëm ushtarak në Serbi, i pyetur se si ai e interpreton këtë fakt, Maliqi deklaroi: "Blerja 12 avionëve luftarak francez dhe vendosja e shërbimit të detyrueshëm ushtarak vetëm sa po mashtron opinionin serb, si dhe ato shtresa militariste në Serbi që duan zgjidhje me luftë të krizës së Kosovës. Blerja armëve dhe retorika militariste i shërben Vučićit për të qëndruar në pushtet, sepse ai gjoja kujdeset për një luftë të mundshme më të madhe, për të cilën Serbia duhet të përgatitet. Sipas logjikës, nëse lufta e Ukrainës përhapet në një luftë europiane dhe botërore, që sipas tij do të jetë shansi i artë për të rifituar Kosovën." Sipas analistit nga Prishtina, nga njëra anë si politikan populist, Albin Kurti sidomos tani në periudhën e përgatitjes për zgjedhjet e përgjithshme të 9 shkurtit, arriti të krijojë përshtypjen se ai ka arritur të çlirojë veriun, gjë për të cilën e lavdërojnë propaganduesit e tij. Teksa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić të premten e kaluar kërkoi nga kryeministri Albin Kurti dhe bashkësia ndërkombëtare që në veri të kthehet gjendja më parshme dhe po ashtu kërkoi themelimin urgjent të asociacionit, pa të cilin si shtaj s'ka bisedime. Deputetja konservatore në Britaninë e Madhe Alicia Kearns bëri thirrje që qeveria e Mbretërisë Bashkuar të fokusohet urgjentisht në Ballkan. Sipas saj, Aleksandar Vučić po përdor taktikën e Vladimir Putinit, duke shpallur plane për aneksimin e veriut të Kosovës, duke kujtuar gjithashtu se ka kaluar gati një vit nga sulmi në Banjska dhe Bashkimi Evropian akoma nuk ka sankcionuar Serbin. Pas deklaratave të presidentit Vučić, qeveria e Mbretërisë së Bashkuar duhet fokusohet urgjentisht e Ballkani. Gati një vit pas sulmit në Banjsk ende nuk ka drejtësi dhe pavarësisht përfshirjes së shtetit serb, ende nuk ka sanksione nga Bashkimi Evropian. Ka vetëm marrëveshje për litiumin dhe avionët. Vučić po ndjek strategjinë Putinit, duke shpallur plane për aneksimin e veriut të Kosovës. Por Kosova është një shtet sovran. Ballkani duhet largohet nga pikpamja sektare. Njerëzit e Kosovës veriut dhe serbët e Kosovës meritojnë më shumë, jo të përdoren si pengje dhe gur shau në ambicjet irredentiste, ka theksuar deputetja britanike në reagimin e saj. Kur është fjala për Kosovën, duhet të përballemi me të vërtetën. Kështu tha gazetari serb Slobodan Gjorgjevic për Fonet dhe theksoi se Serbia ka humbur të gjithë autoritetin atje, se marrëveshja është arritur në mas të madhe dhe se Serbia në fakt tashmë e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Mendoj se nuk ekziston më asnjë ndërtesë, ndoshta vetëm Universiteti Mitrovic, ku ndodhet stema e Serbisë në Kosovë. Pra kjo çështje ka përfunduar, tha Gjorgjevic, i cili beson se marrëveshja për Kosovën tashmë është arritur në ohër vitin e kaluar, dhe shtoj se vetëmja gjë që nuk e ka të qartë është se përse përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara thonë se duhet ende të punohet në të. Mundësit si për dialog, ashtu dhe për konferencë ndërkombëtare janë shteruar, tha Gjorgjev, ndërsa si paradoks të veçantë, theksoj se perëndimi që e krijoi Kosovën nuk ka dashur ta pranojë atë në Këshillin e Evropës. Unë supozoj se një dialog i ri mund të jetë e për atë se si Serbia duhet ta njohë apo jo Kosovën.
gjë që në fakt tashmë e ka bërë, është i bindur Gjergjev, i cili nuk ka as dilem për Kosovën apo Bashkimin Evropian. I pyetur për formimin e asociacionit, ai theksoi se as Peta Petković nuk e përmend më. Prandaj nuk ka më asnjë dinar, as tabela serbe, as targa, as letër njoftime, as patenta. Kurti ka vendosur kontroll të plot mbi të gjithë territorin, dhe tani po shkon në zgjedhjet e reja, ka theksuar gazetari serb.